Meri sheu që ditë e revoltuar me vesën, kopjoj dentime dhe ma vodhe, po që farë ndodhe, dërka që ledion liqën nga tronë ditën e primit, ja që farë bëri kësa i herë moderatori. Rastësi është mbreti botës thonë dhe duket se këtë rastësi e ndjekësh bashdimisht Meri Shehun, duket se Meri ka pasur në plan që këtë të martë të shfaqe totalisht ndryshën nga që kemi vendosur dhe kishte vendosur të lynë të flokët me ginger, gjyrë për të kalite erët me nuancët të kuqes. Mirë po duket se këtë ideja ka vjedhur Vesa Smolica brenda shtëpisë Big Brother, e cila të shtuna në shfaq krejt ndryshe me ngjyrën e re të flokëve. Lidhur me këtë ka reaguar astrologja Meri Shehu, e cila përmes postimeve në Instastory shkruan se Vesa i ka kopjuar idenë, teksa hedhë ironi, me vodhën ngjyrën e flokëve se do i bëja të martën. Kisha ditë që kisha vendosur për ndodhën rastësi të tilla, më që info bëhet nami, po mirë që qenë nga arbër bytyqë që do e bëje si jo ato që e kopjua një denë që e dha shumë para një jave, ka shkruar astrologja, teksa kujtojmë se edhe brenda shtëpisë, Meri dhe Vesa i kanë pasur situatat e tendosura. Ndërka që një lajm vjen edhe nga Ledion Liqo, pa dyshim prezentue si Big Brother që ka fituar zemrat e publikut tashmë me mënyrën e veçantë të moderimit në këtë sezon, duket se moderatorja ka marrë sërëzisht këtë format, teksa bëhet gati ditë për para primit, dhe këtë sa po na e tregoj bashortja e ti Sara Hoxha. Producentja ka postuar një foto të Ledionit e veshur në kostum, veshje që e mban zakonisht gjatë primit. Do ketë gatruar ditën, ka shkruar Sara në postimin e saj në Instastory. E me sa duket këtë sezon, Ledion Liqo është çdo ditë të javës gati për primin, teksa ka lajmëruar gjithashtu se në primin e radhës do të jetë një prime i papërshkrueshëm për situatat e forta që do ketë.